Erindi është larguar Tiranës pas tërmetit të nëntorit. Qetësinë ka rigjetur tek gjyshja në Gjirokastër. Nuk dëshiron të humbas asnjëherë mësimi, ndaj ka vendosur të frekuentoj shkollën artistike të qytetit për gjatë kësaj jave. Studion disa instrumente muzikore, ndërsa thot se me mjedisin e ri është përshtatur shumë shpejt. Në shkollë u përshtata me nxënësit e rinj, kisha pak emocione, por mirë, shumë mirë kalova dhe them që këtë javë ta vazhdoj kështu, duke studiuar kitar, piano dhe violin. Janë 7 fëmijë, 3 nga Tirana dhe 4 të tjerë nga Durrësi, të cilët janë ulur në bankat e shkollës së qytetit të Gurt. Ne jemi të gatshëm të afrojmë asistencën tonë, punën tonë, sepse kjo është dhe misioni ynë. Në Velipoj, 8 nga 16 fëmijët e zonave të prekura nga tërmeti, që janë stërehuar në këtë qytet, kanë zgjedhur të mos shkëputen nga procesi mësimor dhe ta vazhdojnë atë pranë shkollës së Gjergj Vat Martini. Kemi pas shumë frikë, gjithë ishin të tmerruar, por tani ka kaluar. Prindërit thonë se tërmetet e një pasnjëshme kanë ndikuar jo pak në gjendjen psikologjike të vegjëlve të tyre. Vetëm çantë, udhëritë dhe detyrova që erdha këtej pastaj. Këtë ditë është më mirë? Më mirë është, më shumë mirë. Të hënën, mësimi nisi normalisht në 9 qarqe të vendit. Në Elbasan, nxënësit thanë se mësuesit janë kujdesur t'i këshillojnë se si duhet të veprojnë në rast tërmeti. Neve mësuesit kur erdhën na thanë që mos të shqetësoheshin për tërmetin, të ishin gjëra që do të kalonin dhe vazhdojmë mësimin normalisht. Mësuesit janë ata që shkolla është shumë e sigurt, prandaj ne nuk duhet të kemi frikë. Në të gjitha shkollat e Durrësit dhe Lezhës mësimi do të rinisë më datë 9 dhjetor, ndërsa në Tiranë u vendos që të rifilloj më datë 5 dhjetor, pasi Ministria e Arsimit të inspektoj dhe të vlerësoj dëmet në të gjitha shkollat.